Prime, interesante, edhe në TikTok. Me atë sa ke po... Kështu kja më ngejtë si do. A jetë e për cjell Bigon në Kosovë? Po, i kam po një dy Prime, interesante, edhe në TikTok. Me atë sa ke po banori favorit? Favorit? Blerando. Blerando, po. Blerando. A i ma duke ma interesant dhe rritesh, me që kam po dhe rritesh. Pse? Po, në fillim që ka në si heshtu në më vonë, si aja heshtja nuk paska ka në thjesht që s'ka dash mu përfshi, pa paska ka në të i studiu personajët, edhe më vonë dhe më thonë që erdi një sifar shpërthimit, që ju këthy disa personave, dhe më thonë me agresivitet, se fillunen e panen, menunen e herë se mas ashti dopt, edhe fillunin si kur mutalmet edhe kur ja kthej dhe më thonë që u habitin tonë edhe më pëlqeja din se tregan që i koken. Qëllë prej tynë nuk pëlqen? Nuk më pëlqen. Po... Sa se kam po një atë shumë... Po ma atë sa ke pas, për Blerandë do të ndite shumë mirë. Po pra, nuk pëlqen... Përveç besit burit ta më zga po më përmanë se... Pra ne thash se kam po më aftu shumë. Përveç burit ta në besit në Big Brother, cili nuk më qenë shumë? Besforti! Po, nuk, seriosisht nuk, se ashtë edhe herë. Së po mërë të besi nuk vi për që ka. Po, së mërë. Ja kaj nati pse aj nuk ka flok e kë ka flok, ka si palidi. Në ma ndër me kenën, si aj. Pa flok. Pa flok. Këtë kolaj, së që i. Së për gjizje, dhe me thonë. Jo, nuk ka se, e kam pa dhe atë shumë, së me thonë, ose... Hala nuk janë shpallos personajet, për shumë, se kam një këtë personajet që janë njësë fillim me vrull, ma vonë e kanë ullat e atë ritmin, adin, edhe hala nuk është e kuptu me dhe më thonë cilë që është esenca personajet, adin se kanë pas ullje ngritje, që besaj me kalimin e kosta për shivet pak ma shumë. Për shumë, ganian, fillim gani gërmian, fillim fillaj fort, ma vonë, fillaj sigurit e prajme dhe si situata, të shë, pra bëndi sa batuta si e kërë regulant situaten, ma sënë e janë edhaj, në fakt, e më kujtu, aj ylli, ylli, nuk e di me disa komente, mu duken si po lidhje, e kam po disa që më dolen në të që isha të panë. Jo, jo, ti pe këqërshe mirë, jo, pi ti ka se, jo, na pëshojnë Big Brother që të jenë atër po. Kërë dalin në fund që e kam po, ma shumë se jo. Po, është aja situata, nuk e di që i bën Edona James, si thëgurit, si i thëtë, mos o vesh kësho, adin, si më duk pak si e pa nevojshme, si e që diqme, si pëse i thëtë i burë, disa vjeqë, është aja Edonas, diqka e tilë, në shpi. Burë, disa vjeqë, 52, 70. Në qënë. No, është aja një mund kënë këtë, no, është aja dherit, se kam pa mjaftushme, adin, e kam pa një situatë. Jo, ti vlaqë ka pas ke pa më shumë. Ja, të gjysën e për gjysën e shka të regajt. Gjysh? Që të pjesë nuk e pasë nga po. Kja ka burdin e kam po më shumë, të shumë, imaginaj. E dhe thëmë se kam po. Të përgëzaj, Gerti.